Një aktivitet që ndodhë gjdo vit, për kujtohet java qame, cila ka njësur sot me aktivitetet të cilat sa po i pam. Konkretisht, çfarë ka ndodhur dhe si do të vijojnë më tej këto aktivitete? Çdo muaj qershor ne kemi javën çame, në të cilën ne përkujtojmë viktimat e genocidit grek dhe kemi një sër aktivitete që organizojmë çdo vit, të cilat finalizohen me marshimin në varrezat monumentale të Klogjerit. Ne sot kemi filluar me vendosjen e gërmave I Love Çamëria në sheshin para bashkisë në Tiranë, si edhe me një ekspozit të disa hartave të vjetra dhe të gravurave të cilat pasqyrojnë Çamërin. Ditën e nesme kemi një aktivitet tjetër ku do të bëjmë një homazh për dy figura dhe personalitetet të Çamërin, siç është Ibrahim Hoxha dhe Hektor Seiko. Do të vazhdojmë më pas në një bashkëpunim me Akademinë e Shkencave ditën e mërkurë për të promovuar një libër të autorit Irakliko Çollari, Ali Pashte Pelena, i cili ky vëllim i këtij libri përmban dhe pasqyron letërkëmbimet e Ali Pashte Pelenës me krerët e Çamërisë. Ky është një libër që autori ja ka dedikuar shoqatës Çamëria dhe ne na bën krenar për ta promovuar këtë libër gjatë javës Çame. Java Çame ditën e njëjtë vazhdon në Shkup, spostohet në Shkup, dhe me aktivitetet ndryshme atje, me një simpozium, me një ekspozit, dhe si që thash, finalizohet ditën e shtun me vizitën që ne bëjmë, atë loj pelegrinajji që ne bëjmë në varezat monumentale në Klogjer. Ajo që është e veçantë këtë vit, doja të përmendja, Java Çame ka filluar paralelisht në Kosovë, në Shqipëri dhe në Maqedoni. Pra sot, ditën e sotshme ka filluar në të tre këto vënde. Sot ka filluar në Mitrovicë, edhe atje me një ekspozit, po ashtu edhe në Shkup. Kjo është një veçantë që ndodhë gjatë këti viti? Kjo është, ka ndodhur dhe në vitet e shkuara, edhe vitin e kaluar, por jo në javë të plotë si shpo ndodhë këtë vit. Është një angazhim i patriotëve në Kosovë edhe në Maqedoni. Pra shumë aktivitete të cilat do të vijojnë përgjatë gjithë kësaj jave, zoti Veliu. Megjithatë, unë do doja të ndalesha tek deklarata e zotit Idrizi për gazetarët. Ne e ndoqëm pak më herët, çështja Çame do të rikthehet në parlament. Në fakt, përgjatë gjithë këtyre viteve nuk është se çështja Çame nuk është diskutuar në parlament. Sa herë ka folur zoti Idrizi për çështjen Çame? Konkretisht çfarë kërkohet? Çfarë kërkohet dhe çfarë synohet me rikthimin e saj në parlament? Shiko, vitet e fundit kemi parë që nuk është diskutuar çështja Çame. Kështu që deklarata është saktë. Katër vitet e fundit çështja Çame në parlament është diskutuar nga zoti Idrizi vazhdimisht pak të mesa. Katër vitet e fundit. Katër vitet e fundit nuk është diskutuar. Kuptohet që me rikthimin e deputetëve të PD-s do të rikthehet dhe çështja Çame në parlament. Ajo që kërkohet është e thjesht angazhimi i qeverisë shqiptare për zgjidhjen e kësaj çështje. Konkretisht çfarë? Çfarë konkretisht? Sepse është dëgjuar vazhdimisht angazhimi për zgjidhjen e çështjes. Padyshim, shkoj së pari duhet çështja Çame duhet të jetë pjesë e programit qeverisës. Qeveria në vetvete duhet të ketë një agjendë të qartë për zgjidhjen e çështjes Çame dhe unë këtu do të përmendja si agjendën më të pranueshme nga të gjithë dhe më të mirë, le të themi për gjithë palët, siç është agjenda europiane, atë që ka deklaruar komisioneri Han vite më parë. Pra që në marrëdhëniet Shqipëri-Greqi pjesë e këtyre diskutimeve të jetë edhe zgjidhja e çështjes Çame. Dakor, gjatë këtyre 4 viteve nuk është diskutuar, thoni ju, po më përpara çfarë ka ndodhur me çështjen e Çame? Atëre, gjithmonë ka patur ulje ngritjet e veta çështja Çame dhe un mund të them si nga pikat kulminante, ato që kanë qenë arritjet më të mëdha ka qenë vendosja nga Parlamenti Shqiptar të datës 27 qershor si dita e përkujtimit dita e genocidit grek kundra popullatës shqiptare të Çamërisë, po ashtu dhe rezoluta. Pa dyshim këto që kanë qenë dy aksione, e para ka qenë edhe me ndikimin dhe me influencën e shoqatës patriotike Çamëria, e dyta sigurisht pa përdiun kjo rezolut sot nuk do të ishte. Edhe pse kjo rezolut sot nuk zbatohet nga qeveria shqiptare. Pra, në marrëdhënie shqiptaro-greke, pa dyshim, dhe të jetë një udhëheqës rezoluta për çështjen Çame. Atëre, le të rikthemi në shtator, edhe me rikthimin e zotit Idrizi tashmë në parlament, çfar konkretisht, pra kur thuhet zgjidhja e çështjes Çame, ose trajtimi i çështjes Çame, që timi pak më konkret? Unë
E thash që e para duhet të jetë pjesë e agjendës. Dakord. Kjo është pjesë e agjendës, kurse më konkretisht padyshim kërkesat tona janë të qarta. Ne kërkojmë rikthimin e kësaj popullsie në në vendin e vet, me të gjithë të drejta që i takojnë juridike, pronësore, kulturore dhe arsimore. Kjo është kërkesa bazë e cila ka qenë që me ndryshimet që ka ndodhur në vitin 90 e komunitetit ÇA me shoqatës Shamëria dhe artikuluar politikisht edhe nga PDU. Dhe çfarë shpresoni që do të ndodhë, nuk e di, nga qeveria shqiptare me angazhimin e saj, cilat janë pritshmëritë tuaja? Pa dyshim, unë besoj që parlamenti i arshëm i ri do të ketë shqiptar, e theksoj shqiptar, patriot, të cilët do t'i thrasin ndërgjegjes së tyre që të kontribuojnë sado pak të jetë e mundur, lidhur me një çështje çame, e cila në vetvete është një çështje kombëtare, është një çështje që na përket të gjithëve. Dhe keni besim nga qeveria aktuale, e cila tashmë ndodhet, le të themi, në mandatin e saj të tretë? Qeveria aktuale çështjen çame në fakt e çoi drejt harresës. Kjo është një vërtetë e madhe, duke e hequr nga programi i qeverisë, gjithashtu edhe duke mos e përdorur as termin çamëri në çdo dokument zyrtar. Unë besoj që prezenca e deputetëve të PDU-s pa dyshim që do të zgjojë në parlament dhe do të imponoj atëre kur të jetë nevoja e votave të qeverisë për votat e tre deputetëve të PDU-s, besoj që do të ketë një rizgjim të çështjes çame. Sigurisht 4 vite, siç ju thash, nuk është përmendur fare, nuk është diskutuar çështja çame. Prezenca e tre deputetëve do të sjellin në parlament çështjen çame. Kjo është e sigurt. Zoti Veliu, ju falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit juve.